Sepse këtë herë është kaq e qartë sa s'ka si të jetë më qartë. Dhe besoj është shumë e qartë edhe për ata të cilët në paqartësinë e tyre kanë ndjekur pas Berihajit një individ non grata dhe vazhdojnë të ndjekin. Në këtë rast nuk ka të bëj fare kjo me askënd. Është domosdoshmëria e sigurisë së një eventi historik me një pjesëmarrje masive të njerëzve më të rëndësishëm që praktikisht hynë në kategorinë A të mbrojtjes protokollare që duhet garantuar. Kështu që çat diskutojmë për këtë përveç se të ndjehemi edhe një herë tjetër të keq ardhur që ndajmë të njëjtin atë me personazhe të tilla kaq qesharake, kaq groteske, kaq tragjikomike, sa ligjori non grata. Po, gazetarët? Ritina Durizi nga televizioni Kan. Zoti Kryeministër, a ka patur shqetësime nga Bashkimi Evropian për çështjen e sigurisë, duke qenë se në të njëjtën kohë zhvillohet edhe samiti, mbahet edhe protesta. A janë shprehur shqetësime në lidhje me këtë? Jo, nuk u shpreh asnjë lloj shqetësimi. Fare, sepse nuk ka arsye të ketë asnjë lloj shqetësimi. Ne jemi të bindur që në fund të ditës mund të ketë një shfaqje alla koncert në vitin 36 ku në vënd të të ndjerit dhe të të malit Albert Verria të jetë një tjetër i lën nga mëndja, por për te i kësaj nuk shovim asgjë më shumë se sa kaq, realisht. Janë marrë gjitha masat dhe unë shpresoj që individët e tjerë nuk do të shkojnë me këmbët e tyre në atë qërsokak ku ka pastaj pasoja ligjore shumë të qarta. Se s'kan arsye ta bëjnë. E para sepse mund protestojnë pak më tutje, lirisht pasi problem. E dyta sepse mund protestojnë çdo ditë tjetër po këtu ku e kanë bërë zakon të bëjnë, dhe e treta, sepse kjo nuk është i çështje e qeverisë shqiptare, nuk është i çështje e vlerësimit që kam unë apo kemi ne për të marrin që ata kanë vënë në krye dhe cili shkojnë nga pas. Kjo është një çështje sigurie, nuk ka asnjë arsye tjetër dhe asnjë vlerësim që ka ndikuar në këtë. Parafyturoni vetëm kaq që për shkak të mënyrës se si funksionojnë këto evente, ka gjithmonë një sistem backup, një sistem mbështetës për çfarëdo lloj gjëje që mund të ndodhë.